Mëngjesin e sëntes, lideri opozitar rus Aleksej Navalni doli prej një hoteli në qytetin siberian Tomsk dhe u nis drejt aeroportit për të kapur fluturimin e kthimit në Moskë. Qëndrimi i tij në rajonin e Tomskut ishte pjesë e fushatës së tij për zhvlerësimin e Rusisë së Bashkuar, nëpërmjet votimit për shporrjen e partisë së presidentit Vladimir Putin nga pushteti gjatë zgjedhjeve të ardhshme lokale. Në aeroport Navalni dhe disa pjesëtarë të ekipit të tij pinë çaj dhe hipën në bordin e aeroplanit. Pa kohë pas ngritjes së aeroplanit, politikani 44 vjeç nisi të mos ndihe mirë. Shkoj në tualet dhe nuk qenë në gjendje të dilte më. Aeroplani u shtrëngua të bënde atërim emergjent në Omsk. Bashkullëtarët e dëgjuan në Valnin të kërkonte nga dhembja torturuese para se të nxirre nga aeroplani prej personelit mjekësor. Pas kësaj ai u hospitalizua dhe ra në gjendje kome. Njësia e përkujdesjes intensive ku po mbahej u mbush shumë shpejt me zyrtar civil dhe të uniformuar të sigurisë, të cilët dikur u bën më të numërt se vetë stafi mjekësor. Mjekët e policisë dhanë informata kontradiktore. Së pari ata pretenduan se një kemikat i rrezikshëm ishte gjetur në gjakun e Navalnit. Mandej se një substancë e tillë nuk ishte detektuar. Kur bashkëshortja e Navalnit, Julia dhe sekretarja për shtyp, Kira Jarmysh, kërkuan që ai të dërgohej jashtë vendit për trajtim, duke përmendur kushtet jo të mira në spitalin ku po mbahej, si dhe mungesën e pajisjeve për kujdes adekuat, stafi mjekësor kundërshtoi nga se çdo veprim i tillë do t'ia përkeqësonte gjendjen. Të premte në mëngjes, pasi shumë liderë perëndimor të shqetësuar për mirëqenien e Navalnit e telefonuan Putinin, spitali më në fund e liroi dhe ai u dërguan në Gjermani për trajtim. Aktivisti rus dhe themeluesi i medias Mediazona, Peter Verzilov, tha se gjithë kjo ja rikujtoi atë që i kishte ndodhur atij në kohën kur dyshohej të ishte helmuar rreth 2 vjet më parë. Gjithçka fillon në një vend që mund të kontrollohet lehtësisht. Në rastin e Navalnit, ky vend ishte aeroporti. Në rastin tim gjykata, tha ai. Më 11 shtator të 2018-s, Verzilovi e kaloi gjithë ditën në gjykatë, ku e dashura e tij nuk lëshina, po gjykohej për shkak se varpoi në pistë e veshur me uniform policore gjatë kampionatit botror. Në 6 të mëngjesit ata u kthyen në shtëpi, ku Verzilov e bëri një sigjum. Disa orë më vonë, kur tentoi të dilte, filloi të mos ndihej mirë. Shikimi të folurit dhe lëvizjet nisën t'i përkeqësoheshin dhe në fund ra në delir, duke mos qenë në gjendje ta njihte as të dashurën e tij. Në spital u përsëriti një njëjti skenar. Një numër i madh policësh u amundsuan të afërmve dhe bashkëpunëtorëve takimin me të. Mjekët rus po ashtu nuk gjetën gjurm të ndonjë toksine dhe e vonuan transferimin e tij jashtë. Ai mbërriti në Gjermani për trajtim më 15 shtator. Deri në atë kohë gjaku i tij besohej të jetë pastruar nga helmi, gjë kjo që do ta bënte identifikimin e tij shumë të vështirë. Mjekët gjermanë ngritën hipotezën se Hioskina mund të ishte përdorur si helm te Verzilov, pasi që njihet se mund të shkaktoj simptoma të ngjashme me ato që ai shfaqi. Një tjetër politikan opozitar, Vladimir Karamurza, po ashtu tha se rrethanat e sëmundjes së Navalnit ia kujtonin ngjarjet që ai beson të ishin tentime për helmimin e tij. Të parën herë në majin e 2015-s, pak pasi që politikani opozitar Boris Nemtsov u qellua dhe u vra vetëm disa qindra metra larg mureve të Kremlinit, para vdekjes së tij, ai dhe Karamurza e kishin mbështetur zbatimin e aktit Magnitsky, një pako kjo që synonte zbatimin e sanksioneve ndaj njerëzve të qarkut të brendshëm të Putinit, shkaku i shkeljes së të drejtave të njerëzit. Karamurza mbijetoi, por mjekët nuk kanë gjetur toksinë në gjakun e tij dhe pretenduan se ai duhet kishte marrë dozë të tepruar të antidepresantëve. Një mohim ky ideal prej profesionistëve të pavarur shëndetësor. Monstrat e gjakut, flokëve dhe thonjve të tij ishin dërguar në Francë, ku ekspertët gjetën përqendrim të lartë të metaleve të rënda. Përpjekja e dytë ndodhi në 2017. Karamurza shfaqi simptoma të ngjashme sikur se herën e parë, përkeqësim të përnjëhershëm të shëndetit dhe dështim të organeve të shumta. Ishte mrekulli që mbijetoi dhe sërish asnjë lloj toksine nuk u gjet në gjakun e tij. Të gjitha këto raste duken të ngjashme me helmimin e dyshuar të gazetares së njohur Anna Politkovskaja, shtatorin e 2004-s, derisa ishte rrugës për në Beslan të Osetisë Veriore, ku terroristët kishin marrë peng nxënësit dhe mësuesit e një shkolle lokale, ajo u sëmur për një herë, pasi të ketë pirë çaj dhe ra në gjendje kome. Edhe ajo mbijetoi, por sërish substancë helmuese nuk ishte. 2 vjet më vonë, ajo u qëllua për vdekje. Vion. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u linë si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit dhe korrupsionit politik në Shqipëri.